Paci, përshëndetje. Përshëndetje. Pak e din që ne të dy kemi bërë një intervist në radio afro 30 e ca vite më parë, kështu që sot ja vlen të bëjmë një intervist të rejnë, gjarja është spektakolare. Është pritur jo me pak entuziazm deklarata e fort e juaja në Tiranë, një zhakyz për ish profesorin tuaj, kryeministrin e Shqipërisë për këtë moment. Pyetja ime është kjo, si ka qenë reagimi i miqve të ngushtë, të miqësive e kolegëve shqiptare dhe të huaj, Adi? Po, reagimi ka qenë ndryshëm, nga njerëz të ndryshëm. Në përgjithësi kam pas mbështetjen e tyre. Nuk ka qenë e lehtë për mua me shkruajtë atë letër. Siç e tham edhe në letër, marrëdhënia ime me Edi Ramin është një marrëdhënie e shtrenjtë për mua. Është një marrëdhënie me kujtime të bukura, por mi këto kujtime doli si thosh momenti tragjik që do ta quaja tragjik i shemjes së teatrit, por jo vetëm ky, por një mënyrë të bëmurit politik, një mënyrë të konceptumit të marrëdhënies së njerëzit me pushtetin, një mënyrë të konceptumit të estetikës së komunikimit publik, të cilën unë ka kohë që më bezdis, më trazon, dhe duket rrëzimi i teatrit ishte dhe rrëzimi i kësaj barriere që unë kisha për dalë hapur me një qëndrim kësh i një personit për cilin provoj afeksion. Mund të thuhet që ngjarja e teatrit ishte via demarkacionit për ty nga një qëndrim pozitiv, le të themi mbështetës ose neutral, nëse do mund ta kisha thënë kështu xhanën, në një qëndrim të hapur dhe të fortë. Si e mësua ty lajmin për teatrin dhe si u ndjet? Shiko, historia e teatrit nuk është një histori e re, është një histori që na sillet vërdall ka disa vite. Kështu që një farë mënyrë gjithë në këtë pikë sot gjithmonë themi që mund të kishim bërë më tepër. Nga ana tjetër duhet edhe të theksojmë se teatri u ekzekutu para dy ditësh. Do dha dënimi kapital para dy ditësh. Por teatri ishte një krijesë e braktisur, ishte një krijesë e nëpërkamur në gjitha këto vite. Dhe mendoj që sot të gjitha ato që kanë pas një përgjithësi publike, një përgjithësi politike, një përgjithësi administrative në Shqipëri në këto vite duhet me një vetin në faj për këtë çavano. Sigurisht rëzimi i teatrit, dënimi për rëzimin dhe aksioni për rëzimin e teatrit ishte një moment i dhimbshëm për shumë vetë, ishte një moment i dhimbshëm për mu. Ne para pak ditësh disa organizata artistësh, disa fondacione, disa shoqata dole me deklarata të hapuna në kërkesë të rikonsiderimit të vendimit për prishjen e teatrit, duke theksu nevojen për një teatr të ri, por edhe për të ruajtur dhe për të restauruar ndërtesën e teatrit kombëtar. Por duke ishte shumë vonë. Paci, e pa të besuar ju pas një kërcënimi 22 vjeçar nga ana e kryeministrit për të zhdukur teatrin, duke e njohur shumë mirë fremin mental të tij, kishit besuar që do të vinte kjo ditë? Paraprakisht. Po nuk e di, ka gjithmonë një lloj shpresë se gjërat mund të ndryshojnë. Siç duket, edhe ky fakt mund të na bëjë gjithve koshent për nevojen që duhet të angazhohemi, nëse kemi diçka për të thënë, duhet ta themi më shpejt, nëse kemi një aksion për të ndërmarrë, duhet ta ndërmarrim shpejt në kohë me energjinë e duhur. Një farë mënyre edhe unë mund ta konsideroj veten pjesë të fajit për faktin që nuk kam folur më herët, nuk kam folur më fort, nuk jam bashku në kohën e duhur, por siç e kam thënë në një vend tjetër, për ne që jetojmë edhe jashtë, ka gjithmonë edhe një lloj rezervimi që nuk ka të bëjë me indiferencën, por edhe është edhe një shenjë, si thosh, respekti për njerëzit që janë aty, të cilët, si thosh, ballafaqohen aty, ja dhënë fytyrën e tyre kauzave që për cilët luftojnë. Kështu që në një farë mënyrë edhe tërheqja ime nuk ishte një tërheqje indiferencës, por ishte një tërheqje që, si thosh, ja lënte fjalën
fyren, imazhin, zanin, atyre njerëzve që cilë po uftonin realisht për, për teatrin. Paci të shkërkuar ty ndo një herë, ndo një mendim për teatrin? Keni pasur ju një mendim tuajin personal për teatrin? Nuk më shkërku në mënyrë zyrtare një mendim për teatrin, nuk më shkërku si thosh një përfshinje në diskutimin në teatrin. Kështu që qëndrimet e mia i kam vënë në forma miqësore, në forma njerëzore, jo në forma publike. Ju e njihni kryeministrin si ish student i tij dhe si mik i tij i ngushtë. Keni pak a shumë të njëjtin, keni të njëjtin profesion praktikisht. Ju e dini që në këto 20 e ca vjet ndërtimesh ose shkatrimesh të Tiranës e të Shqipërisë, të gjitha vendimet i ka marrë një njeri i vetëm, që ka qenë praktikisht kryeministri i Shqipërisë, i cili vazhdimisht ka thënë kam takuar këtë arkitekt ose kam takuar këtë grupim që po ndërton ose që po projekton. Nuk e di sa është e vërtetë, por un kam mësuar që ai vetë i ka zgjedhur dhe i zgjedh me shumë vëmendje dhe shumë impenjim pllakat e hotelit që po ndërtohet në kunjën e stadiumit Air Something, kërkojndjesë se nuk më vjen, nuk e di pse. Pra fakti që vendimarrja ka qenë tek një njeri i vetëm, ju si artist, si liberal, si një njeri i krijimit, ndoshta edhe si mik i tij, ju ka dhënë një lloj shqetësimi apo ka qenë okay për ju që një mik i juaj kishte kaq shumë në dorë? Jo, nuk e di, unë nuk i di këto që më pati ju, nuk mund t'i konfirmoj këto që më pati ju. Pa tjetër, prezenca e ti në jetën publike shqiptare, deri në detaje, është një fakt i njohur. Pa tjetër, që ne kemi një problem të theksoj, një problem edhe më të gjanë me natyren e marrëdhënies së qytetarit në pushtetin, me natyren e marrëdhënies së në përgjithësi të diskursit publik me pushtetarin, dhe në këtë teren, që është një teren i pa emancipum, faktikisht, dhe këtu është një problem i madh me shoqërinë shqiptare, kjo është një problem shoqënor shqiptare, a di, nuk është problem i Edi Ramës, kjo është problem i shoqërinë shqiptare. Edi Rama operon në kontekstin e shoqërinë shqiptare. Kështu që ne ose do ta kuptojmë që ky problem është një problem i ynë, një problem që na përket ne, në të cilin duhet ta zgjidhim një mënyrë të vetveten, ose duke gjetur faktor, një herë te Berisha, një herë te Rama, një herë te një tjetër, ne nuk do përparojmë kurse, se gjithmonë do kërkojmë që fajin e ka dikush tjetër. Unë ndaj këtë analizë praktikisht që Paci ti bën, por duhet të bëj një pyetje tjetër. Në këtë stantin e vetëm të propagandës që kjo bëhet gjithçka ka ndodhur në emër të zhvillimit, zhvillim që e kuptojnë vetëm një pjesë njerëzish, ndërsa po thuaj gjithë shoqëria shqiptare është idiote, ignorante dhe praktikisht ajo nuk është në lartësinë e duhur për të marrë pjesë me referendume, me dëgjesa publike, me analiza të thella, duke dëgjuar të gjithë ekspertët që janë pro dhe kundër. Mendon që në një kuptim ne do të duhet të pranonim që në emër të zhvillimit të jepim një shkelm demokracisë? Si më të mos pa kërkojmë shumë praktikisht? Absolutisht, kjo është situata frikshme në cilin ne po jetojmë tashti. Si që thash, ne kemi kalu nga dy momente. Nga momenti i braktisjes, ne kemi përjetu braktisjen e hapsinës publike, kemi përjetu braktisjen e monumenteve të kulturës. Për vite në radhe, në vitet 90, në vitet 2000, dhe tashti po përjetojmë një tjetër politikë, që është një farmënyrë një politikë më aktive, nuk është ajo braktisjes, është ajo e zhvillimit, por me një logjik absolutisht të papranueshme për ato njerëz që i konsiderojnë këto vlera. Shiko, teatri është një krijesë. Të shohësh teatrin duke urzu është një farë mënyrë sikur të shohësh një trup. Dhe nuk është vetëm teatri kombëtar. Në Shqipëri ne kemi të mbushur me krijesa të tilla që janë të braktisura dhe presin aty zhvillimorët. Dhe ideja që ti të marrësh një hapësirë cila është e vjetër, po, e cila është nosha dhe e damtume, nosha dhe rënume, por e cila ka nevoj për përkujdese, sepse është gjithësësi dëshmi, është gjithësësi pjesë e memorjes tonë, dhe ti ta shohësh atë vetëm si një hapësirë për të nërtu një zhvillim dhe për të prodhu kapital, kjo më duket se është i qasje totalisht e gabume dhe Shqipëria duhet në formënyrë të sot
të nërgjësohet për këtë gabim të madh. Një pyetje tjetër që madomendja do të duhet të ta bëjnë vazhdimisht. Ngjarja ose më saktë dalja juaj hapur me një qëndrim i cili praktikisht shkakton një ndarje dhe të mos duash ti, ca njerëz nuk e përballojnë dot mendimin ndryshe, sidomos kur ata konsiderojnë njerëz janë miqësitë ngushta, interesat e ngushta dhe sensi i përdorimit, do kishte thënë Max Velo. Pra, ka pasur, nuk e di sa je në DNA, po përveç artistëve të mbështetur nga kryeministri këto vjet, ka patur artist, madje edhe artist pamor në Shqipëri, Armando Lulaj është njëri prej tyre, Pleura Xhafa është njëri prej tyre. Shumë të talentuar, por që e kanë pasur të pamundur, janë sabotuar ata për të çuar punët e tyre në botë. Si më thënë, ka patur në një kuptim, kemi këtë vetë dije, që ka patur një le të themi një grupim që është mbështetur dhe një pjesë që nuk është mbështetur. Nuk të vjen ty kështu? Jo. Armand Lulaj ka përfaqësuar Shqipërinë në Bienalen e Venecës, nën qeverinë Rama, për të qenë kështu. Pleura Xhafa është një artist shumë i mirë dhe me që e përmene, u ti uroj shërim shpejt, sepse ai është tashti me një kam të thyme nga nërhymja brutale e policisë dhe është edhe në një proces për faktin që është isha ty në mbrojtje të teatrit. Unë nuk mendoj që në Shqipëri ka pas një politik që ka denigru një grup artistësh dhe ka mbështet një grup artistësh. Gjithmonë ka artist që mbështeten, ma shumë artist që mbështeten, ma pak, po nuk mendoj që këtë ka qenë, si tush, përpimi i qeverisë shqiptarë ose Edi Rams për të mbështet një artist ose një tjetër. Skena e arteve shqiptare ka shumë probleme. Unë mendoj që këto vite skena artit në Shqipëri nuk është rënë, por është ndërtu. Dhe kjo fal kontributit të aktorëve të skenës së artit shqiptar, ne kemi realitete shumë interesante, siç është Galeria Zeta që ka filluar fillim, më kujtohet kur ishte një galeri e vogël ose një grupim artistësh që quhej Miza, pastaj Bazamenti, pastaj Arabeli, pastaj Tulla, pastaj Tirana Station. Me fjalë, sot Shqipërisë nuk i mungon një skenë artistike. Unë nuk mendoj që qeveria ka sabotu dikë ose ka vënë dorën dikë tjetër, pa tjetër ka momente hatërmetjesh në normalitetin e dinamikave marrëdhënie, po nuk mendoj që kishte një vullnet politik. Më lejo të bëj një pyetje tjetër për këtë le të themi transformim tëndin, i cili është praktikisht shumë i rëndësishëm. Ti je një nga artistët tan më të njohur e të pranuar ndërkombëtarisht, natyrisht edhe në Shqipëri. Lutem se në fillim të them më i famshëm, nuk është vërtet. Jo, nuk të thash më i famshëm, unë të thash një nga njerëzit më të famshëm dhe të pranuar ndërkombëtarisht. Kjo është e palëvizshme dhe bazuar mbi një fakt të verifikueshëm. Pyetja ime është, në tekstin e deklaratës tuaj, ju keni zbërthyer thelbin e mënyrës se si ka ushtruar pushtetin kryeministri i Shqipërisë. Ky reflektim mund të ketë qenë reflektimi një dite në momentin që teatri po binte? Mund të ketë qenë më i përparshëm? Jo. Jo. Është patjetër, është më i hershëm, është një reflektim që linë në heshtje, që linë edhe në diskutime me njërës tjerë, por është një reflektimi gjatë. Marrëdhënia e politikës me të bukurën, e politikës me estetikën, është një marrëdhënie shumë problematike, është një marrëdhënie e njoftun në historinë e artit edhe në historinë e politikës. Marrëdhënia e pushtetit me spektaklin është një marrëdhënie shumë e njoftun dhe shumë e analizume. Kështu që nuk e di sa kryeministri i sotëm i Shqipërisë është në farë mënyrë një përdorues koshent dhe i si thosh i qëllimshëm në çdo veprim që bën në dhënien e një dimensionit estetik, në dhënien e një dimensionit të ndjeshëm, si thosh, formës të ti të bëmunit politik, të ushtrumit të pushtetit, të qeverisjes vendit.
por mendoj që kjo është një marrëdhënie shumë problematike, për mënyrën se si ajo na i paraqitet sot qytetarit shqiptar, publikut shqiptar, por edhe atij ndërkombëtar. Më fal, duhet të qëndroj pak tek rrethi, sepse individi jo domosdoshmërisht mund të fajsohet I vetëm. Sot bileme, priamo shlakum ka për të mendoj, ka për të mendoj ata që duan të jenë të informuar e të mendojnë, e të analizojnë se ka ardhur një moment kur Shqipëria, të shoqëria shqiptare nuk mund të jetë më e pafajshme. Kur ndodhin, si më thënë, ngjarje të tilla të një skaj antidemokratike problematik, xhanëm, polarizimi, militantizmi, dashakeqësia njerëzore e kështu me radhë. Mendoni ju që emra të tjerë të njohur ndërkombëtarisht ose kombëtarisht, student të ish profesorit, nuk e kanë të cilë do të doni të shpreheshin tani, e kanë pothuaj të pamundur të bëjnë një divorc, le të themi, konceptual të qëndrushëm nga ajo që ish profesorit tyre sot përfaqëson si kryeministri I vendit, si njëri me pushtet të jashtëzakonshëm, praktikisht me të gjitha pushtetet në dorë sot në Shqipëri. Sepse këtë si... E kuptoj pyetjen tënde, por nuk do doja ta personalizoja kaq shumë problemin. Nuk është çështje, patjetër është edhe çështje njerëzore, sepse ne po flasim për marrëdhënie njerëzore, po flasim për njerëz. Dhe mendoj që dimensioni njerëzor është një dimension që I ka munguar gjatë ushtrimit të pushtetit në Shqipëri. Ishte një parullë e bukur ajo në kohën e Sali Berishës, japim politikës një dimension njerëzor, por asnjëherë nuk u zbatu duke fillu nga Berisha vete, pastaj me radhë. Kështu që unë mendoj që ne nuk duhet ta personalizojmë atë shumë problemin. Problemi, si që the dhe shumë mirë ti, është një problem social, është një problem shoqënor, është një problem që ne kemi me diskursin, me ndërtimin e diskursit publik, është një problem që ne kemi me konsiderimin e absinës publike, me konsiderimin e vlerave publike që kanë bënë me memorien tonë, me rujtjen asaj që është e vjetër, asaj që është e brisht, asaj që duket sikur nuk ka asnjë shans, po të cilës ne jemi të detyruar, fal për kujdesin son, të japim shanse, dhe jo ta rënojmë, jo ta rrezojmë, jo ta braktisim. Paci, kemi arritur në dy pyetjet e fundit, nga të cila njëra është jashtëzakonisht personale për ty, ndërsa tjetra është gjithsesi personale. Por nuk mund mos jetë njeriu në qendër të intervistave sot. Pyetja ime është kjo. Ju keni qenë një mik I ngushtë jete me kryeministrin dhe padyshim marrëdhënia është e veçantë me drithije, sidomos me momente të bukura, me elemente shumë interesante. Ju keni bërë një gjest që praktikisht pak njerëz e kanë bërë këtë gjest për të ndarë nga ajo që kryeministri si pushtetar përfaqëson sot. Mirë po, në familjen e ti, tek ai personalisht vetë, në rrethin e ti të ngushtë, me siguri njerëzit me siguri do thon, kush e di ç'thon praktikisht për ju, thon ai tradhtar është një tradhtar në dashuri Paci. Si më thon, ti vet si e ke sublimuar? Si e ke ndjer ti këtë akt? Si më thon, çfarë lloj tradhtari ndihesh ti në këtë sekond? Shiko, unë ta thash në fillim nuk ishte lehtë për mua me shkruajt letër dhe me bë publike, por nga ana tjetër dua edhe ta ridimensionoj pak këtë marrëdhënien e fortë të miqësisë. Unë patjetër kam pas një marrëdhënie miqësie me Idi Ramën, por me kryeministrin e Shqipërisë unë nuk ha darka dhe dreka me kryeministrin e Shqipërisë, po jo vetëm me kryeministrin e Shqipërisë, po edhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës të asaj kohe, Idi Ramën e kam fjalë. Edhe më vonë. Pra është një person për cilin unë kam një afeksion personal, sepse kam një memorje frekuentimit, po është një frekuentim në periudhën e shkollës, është një frekuentim që herë mas herë është rifërsku në momentet në nëshme, por nuk mund thamë që kam pas me Edi Ramën sot, në kohën kërë ai u ba njëri i pushtetshëm në Shqipëri, një frekuentim miqësor. Okej, kjo na çon në pyetjen e fundit, Paci. Ju e njihni mirë artistin Rama, edhe natyrisht kryeministrin Rama. E njihni shumë mirë. Edhe ai u njeh juve, jam I bindur. Dhe prisni se me siguri do ketë një përcaktim kalimthi ndoshta për gestin tuaj publik. Si një njohës I mirë I kornizës mendore të kryeministit në këtë moment, si mendoni do t'jetë sjellja e mëtejshme e kryeministit Shqipërisë? Çfarë prisni prej tij?
Nuk e di. Nëse ju dëshironi ta lini këtë një pyetje me një përgjigje të mimikës, unë do ta kisha pranuar. Jo, edhe mund ta artikuloj me fjalë, sepse unë kam besim, adi unë kam besim tek fjala si një element transformues në marrëdhënie njerëzore. Unë kam besim se një fjalë, edhe nëse në dukje mund të mos lajna si gjurmë, ajo e bën punën e vet. Unë nuk mendoj që fjala ime ose fjala dikujt tjetër mund të krijojnë një përshtjellim të tillë sa të ndrojnë personit të cilit unë ja drejtova atë fjalë. Por gjithsesi unë për këtë të jeni të bindur, endaj edhe unë. Ja njoh edhe cilësit atij njeri përtej figurës pushtetarit, si thosh. Edi Rama, të cilit unë i kam dalë hapur publikisht këtu. Adrian Paci, të falenderoj me gjithëzemër për këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne këtu në studio. Të uroj gjithë të mirat, shumë sukses në punën tënde dhe mirë se të vish në qytetin e bukur të Shkodrës, ku praktikisht dashuria nuk ka përfunduar asnjëherë. Gjithë të mirat. Faleminderit.